Çka menon ti takimin Kurti me Lajçaku na ka me bind Lajçaku Kurti me pranu asociacionin? Albini është njëri më i fortë në Evropë. Se po thëm? Se po thëm se e është vendimtari atë dhe ju të vetë. A, pa pranu diçka nuk bëhet. Pa pranu diçka nuk bëhet? Nuk bëhet. Arsyja është e mbrenshme krejtë të të peshtinë, të joshtit, edhe po financën, edhe Beogradi, edhe Tirana, për shkatrimin e qytetit. A pa pranuar diçka nuk bën. Politike kjo është. Mos më mërmene që pranohet asociacioni. Së në për ju ndëgjoj edhe në Gjermani. Gjdo gazetori thot e ka pranuar, e pranoj, e boni. Pra nëse pranohet asociacioni, është ndomin e juaj, rinis. Ju do të ljeftoni për bashkim të rrujë shqiptare. Se ne kemi hongër të në. Po thujtë që nuk e prana në Kurti. Unë e pëtëm me bindjen time, po nësë më ndëtyre kërkan ta, veç unë e pëtëm si se prana. Asë ka mu pranu. Ka kush mirët në këto punë? Kush mirët në këto punë? Qa ta që jënë, që pagunë, së pagunë, mujta me gjenë e këmë punë, me gjenë e dinarë mjë, së mujta. Shka, ne jemi mbi Lajçaku, në mbi Albinin, në mbi të gjithë, ne vazhdojmë të egzistojmë dhe do të egzistojmë. Po për punën në asociacionit? A kina ime ne, ma fu? S'kam kur farmenimi, ne jemi Dardania, pa merak, dhe me thënë gjithë gjë është e garantuar. E garantuar, prej kujtë është? Ti më thënë, shti me folë që ka për nëllë sot, unë mendoj pak më larkë se sot. Pak më larkë. Po. Pashe që asociacionë ka pranu tjetër kosh, ne adim kush ka pranu asociacionë. Bile ka po asasi që kanë shku për te asociacionët me a folë dhe një pjesë Kosovës. Ne adim ato. E qatë kohë e ka luftu asociacion, Kurti. Nëse ju e një matrina, më që e matë vjetë të mojë men, a e ka luftu, ka thënë nuk bon me e bu. Këta bon, bon edhe gjukatën speciale bon, shumë gjëna që sërdash me bu. E ta shkë pëmunohet me dishka më nëzirë për e sajnë, bile dishka më nëzirë. Se mërvesh të ndërkomtarë jenë të zbatushme, atë nëse keni ngu, e s'kobojnë, a i tha, gjithë të marveshë në tërkumëtarë, nëse ke thonë edhe me gojë po, kimi zbatu se ke thonë po, pa nëse në nëshkruun edhe ma tepe, kimi bo, ata kanë nëshkru, dy kryeministra tonë, ma herët e kanë nëshkru asociacionë, edhe këta që tretë, shka mundë me bo atë, tërkumëtarët i dinë të gjënë, edhe këta i dinë, që kur të bojnë marveshë në tërkumëtarë, duhet me zbatu, edhe kur të kam me zbatu, pa tjetër, po, kam pëmunohet me zbatuar në mënyrën më të mirë të mundshme me pas Kosova sa më pak domë.